Mirëmëngjesë dhe përshëndetje të gjithave dhe të gjithëve. Patjetër edhe urime dhe sukses e mbarësi në këtë vit të ri shkollor, i cili sapo ka nisur me një tjetër grup shkollash të reja, të cilat i shtohen një tërsie godinash arsimore që janë frut i një investimi 10 vjeçar ku sipas volumit të punës së bërë, sipas volumit të fondeve të vëna në dispozicion, ne kemi arritur të ndërtojmë dhe të rindërtojmë në këto 10 vjet më shumë se sa në 40 vjet të marrës bashku përpara fillimit të kësaj dekade. Por nuk është vetëm sasia, është edhe cilësia. Mësuesit dhe mësuesit e shkollës Kosova, ku ne jemi sot këtu, e dinë shumë mirë odisen e kësaj shkolle, një shkollë simbol jo vetëm për Tiranën, po një shkollë simbol për historinë e arsimit shqiptar, e cila u dojë me qëllim për t'ja për rrugë një ndërtimi në këtë truad, u pren një numër jo i vogël pishash si ato të bulevardit, e me gjitha të ne rezistuam ndaj kësaj të keqe, e ndaluam planin për të na detyruar bërin e ndërtimi këtu, dhe ndërtuam me Bashkinë e Tiranës këtë shkollë që është një shëmbulltyr e ambicies tonë për Shqipërinë dhe një shëmbulltyr e ambicies dhe dëshirës çdo mësuesi, çdo mësuese, çdo prindi për se si duhet jetë shkolla ku rriten fëmijët tanë. Për te i kësaj, dua ta ritheksoj atë që preku ministrja, ne nuk kemi fokusuar vetëm tek godinat dhe tek infrastruktura, po jemi fokusuar në mënyrë të posaçme edhe tek fuqizimi i autoritetit të mësuesit dhe motivimi i vazhdueshëm i trupës mësimore. Këtë kemi bërë me të gjitha mënyrat e nevojshme, po mbi të gjitha duke vendosur si një objektiv strategjik të politikës sonë rritjen e vazhdueshme të pagave për mësuesit. Dhe sot kemi arritur me ndryrjen e fundit të muajit qershor që pagën mesatare të mësuesve në Republikën e Shqipërisë ta kemi 950 euro. Është një rritje shumë domethënëse, brenda të cilës ka edhe një përshkallëzim sipas eksperiencës dhe sipas kritereve të vendosura në një rrugtim të çdo mësuesi dhe mësuesi ku ata që dallohen paguhen më mirë, por ne nuk kemi ndërmend të ndalemi këtu. Synimi ynë është që Shqipëria 2030 të jetë kampionë në rajon në të gjitha aspektet,
dhe të antarësohet në bashkimin Europian, duke pasur këtu, në vëndin tonë, njerës, punonjës, shërptor, publik, sa më të devotshëm, sa më të motivuar, e ndërta, pa tjeder, janë tre figura kryesore mbi cilat që ndronë gjithë ngrehina e një shoqërie të organizuar në një shtetë, mësusi, mjeku, policë.